Agjencia e lajmeve Reuters i ka bërë jehon bursës së parë private shqiptare. Bursa duhet të filloj punën brenda këti vidi, pasi të ketë marrë okejin e bankës qëndrore, deklaron intervjisën për Reuters kreu ekzekutiv Albanian Stock Exchange Artan Gjergji. A i sqaroj për prestigjozen se qëlimi kësaj burse është që të kryoj një trek kapitalesh në Shqipëri, vend që pash vështirësime modernizimin qerek shekulli pas daljes nga izolimi diktaturës. Reuters shkruan se pas pezullimit të Tirana Stock Exchange, ALS-e u kryua nga një grup profesionistësh të tregut financiar në Shqipëri, të cilët morën mbështetjen e tre institucioneve financiare shqiptare me në krye Credence. Ne duhet të jemi ligjërisht dhe teknikisht gati brenda nëntorit dhe duhet të bëhemi operativ me shpresë brenda këtij viti, duke filluar të ftojmë bankat dhe brokerat që të tregtojnë. Si fillim vetëm Bono Thesari deklaron Gjergji për Reuters. Duke filluar prej muajit mars, pra përpara verës ardhshme, ne do t'i mirëpresim ata që të fillojnë të tregtojnë të gjitha llojet e tjera të asetave në tregun e kapitaleve, përfshirë bonot korporative të kompanive shqiptare, të cilat do të kenë potencialin të listohen, shtoi ai. Sa i përket dështimeve të mëparshme të bursave në vendin ton, Gjergji fajsoi mos tregtimin e aksioneve të kompanive që zotëroheshin nga shteti, sidomos në fillim të viteve 90. Sipas tij, aktualisht është koha më e mirë për të filluar me bursën, pasi paraja po kërkon alternativa të reja për të investuar. Duke qenë se normat e interesit për depozitat janë mjaft të ulta, bankat kanë likuiditet të tepër dhe bizneset kanë nevojë për financime të freskëta në një ekonomi që rritet. Të gjithë elementët ishin aty, vetëm bursa mungonte. Nuk do të jetë lehtë, por ne kemi bërë pjesën më të madhe të punës dhe bizneset kanë filluar të shfaqin interes për bursën, deklaron Artan Gjergji për Reuters.